Presidenti Turk Rexhep Taip Erdogan po zhvillon një vizitë dy ditore në Serbi, ku takua edhe me homologun e tij Aleksandër Vuçiç. Gjatë konferencës së përbashkët Erdogan zgjodhi të bënte rolin e ndërmjetësit duke u fokusuar edhe në tensionet mes Beogradit, zyrtar dhe Kosovës. Kreu i Shtetit Turk i bëri thirrje palëve që të veprojnë me logjik dhe me atë që ai e quajti një mendje të shëndosh. Kemi theksuar edhe një herë tjetër rëndësinë e paqes dhe stabilitetit në Ballkan. Në këtë aspekt është shumë e rëndësishme që të kemi një mendje të shëndosh dhe qasje të logjikshme kur bëhet fjalë për tensionet mes Kosovës dhe Serbisë dhe gjithçka që ka ndodhur së fundmi, tha ai. Presidenti Aleksandër Vuçiç u shpreh krahas homologut të tij turk se të gjitha sukseset ekonomike dhe bashkëpunimi i mirë mund të zhvillohen më tej vetëm nëse ka ruajtje të paqes dhe stabilitetit në rajon. Ja mirë njohës Turqisë dhe presidentit Erdogan për faktin që i kuptojnë mirë problemet në Ballkan dhe se dinë se paqja dhe dialogu janë mënyra e vetme për zgjidhjen e këtyre problemeve. Turqia është një nga ose një lojtar më i madh në Ballkan dhe vendi më i fuqishëm. Ne presim mbështetje prej saj në të gjitha këto procese.